Shikuesi Vision Plus, përshëndetje. Ndot njemi bashkë parashikimin e motit për sot dhe nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme u ndikua nga kushtet të qëndrueshme atmosferike, fal masave ajrore të thata me origjinë veri perëndimore dhe vlerave të larta barike. Moti ka qenë i kthjellët, si dhe me vranësira të pakta deri mesatare kalimtare në relievet malore në lindje të vendit në orët e mesditës. Era ka afruar me drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond dhe përgjatë vijës së bregdetare dhe zonave luginore era ka fituar shpejtësi deri në 8 metër për sekond, duke bërë shqetësim në Adriatik dhe Jon tjetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 15 deri 33 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 14 deri 35 gradë dhe në bregdet nga 18 deri 33 gradë Celsius. Përse i përket ditës së shtunë, Shqipëria do të ndikohet nga kushte relativisht të njëjta atmosferike. Moti parashikohet i kthjellët me vranësira të pakta deri mesatare kalimtare në relievet malore në lindje në orët e mesditës. Era do të frymë drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond dhe përgjatë vijës bregdetare era do të fitojë shpejtësi deri në 8 metër për sekond duke bërë shqetësimin në Adriatik dhe Jon, tjetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 17 deri 34 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 17 deri 37 gradë dhe në bregdet nga 20 deri 34 gradë Celsius. Përse i përket rajonit të Ballkanit, ai do të jetë në ndikimin e masave ajrore relativisht të qëndrueshme, moti parashikohet i kthjellët në pjesën më të madhe të rajonit, si dhe me vranësira kalimtare përgjatë relieveve malore. Për jashtim këtu do të bëj pjesa veri lindore e rajonit e cila do të ketë mot me alternime e thjellime dhe vranësira si dhe rishi shiu në orët e mesditës në formë shtrëngatash edhe suhish. Përsa i përket kontinentit europian, pjesa më e madhe e tij do të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme dhe të nxehta kryesisht në pjesën perëndimore të tij. Moti parashikohet i kthjellët me vranësira kalimtare në orët e mesditës, ndërkohë vendet nordike, Europa veriore dhe pjesërisht ajo lindore parashikohen të ndikohen nga moti paqëndrueshëm me rishi shiu në formën e shtrëngatave dhe suhive. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.